O, tash, zeti, funi po, këtë ma. Oh, oh, pa bëshin, brata të vite, ta gjona një burrë në shihet, mirë, që tash në katën edhe, okllat m'ja thi. Oj, gru, bre. O, ja. Dej, kur këtë, bre? O, vallahi marova të punuar këtë që këtë. Ku jena ta qarët, bre? Vallahi fletjen, halo fletjen. Që po thuaj? Po vallahi. Thirri më se po t'ja ule drejt tomën e somë. Sahati 12. I thira po së çu me mu, çuhin vetë thirra. Hajde për kolicën i mam qatë, a më nështë, nështë të për dredhë. O pasha zëti funi borë këtë. Funi, edhe mu po më dhe funi, valla, po s'kom qa me i bo. Hajde. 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 Hajde, hajde. Hajde qa. A mo shkoj të në t'jau qifra. Hajde kapetan, bjere qka. Hajde. Pasha zoti. A thëj, dje, a thëj, kem djel, kem haramat mutit. Sahati 12 rot. Graj. Ik. Po s'ke gjetë as gjem, as punë, as Shko thuj për 2 dakika mu qu, ama. Ec. Po pasha zotin, nga ma të njëri. Ha. Hin thirri vetë. Hin thirri vetë se me mu s'po quhen. Thirri më në po thëm. Hin, hin, hin vetë, janë unë, jem se. Që veç pak, që. Hajde. Hajde. Zot. Që kam bo. Mm -hmm. E, bo, caj vetë pas marrë, dërzhova kështë më. Pasha zot. O tjerë, bre! Po shri zërë në zjutë, alo rotjena. Eu, bre, një unë një koshe. O tjerë! O, po ju vjen marrë, e, sahati 12. Qëra tjetri? Hej! Qa ki, bre? Shë qa ki? Më ca një këtë ju sahati 6 që po punoj. Ju rotë të papurni. A po ju vjen marrë? Qërë? A po ju vjen marrë, veç a po ju vjen marrë, që e të po? Qa po thua? Qysh me çka po i thua, shok të ju që 6 sahati, ju rotë. A po ju vjen marrë, për e zetë, zot, ma veç po të bëdu më vetë. Dyve, si ati një që ka opa i gëjë, si qeni në zhej. Sa sahati? Sahati 12 e gjysë, po. Që në marrë, kosë, po unë të në ju vasune, e këna shuë krejt? Në kohë për morë, morë, dhe të me thërë ty. Pse mu morë? Ma që një këtë tu më të se vetë të për banderat e alo për shtizër se, ka dhe la. A po mirë pja bërë, se kur pja bëjnë qënës, po qëni se. Jem së më rata ata telefonat të natën. Po la pa i plostë. A s'po të një buqua? Jo, vëlla një që ka. Vallahi keni mu qu edhe ato të këcy bile. Ej, gru! Ej, shiko! Nuk po quhen këta qenët! A nuk po quhen, a? O, pasha, zëve të... Dy bë kanë mu que të këcy ato. As për dasëm të, si kanë ra ma fërë, se kanë mu që ka qenë. A po qenë e ti, ma?